Gjesti dhe Jozi përplasen ashpër, Nuk më afroheshe dot as në ëndrra. Tensionet mes Gjestit dhe Jozit arrijnë kulmin kur ata përplasen në mes të dhomës së ndenjes, përpara syve të gjithë banorëve. Jozi, i revoltuar nga qëndrimi i Gjestit, e sfidon hapur dhe e pyet me një ton provokues, Gjesti, ti kujton se je më i miri këtu? Mos harro që loja nuk ka mbaruar akoma. Gjesti qesh me ironi, përplaset me shpinë në divan dhe i përgjigjet duke tundur kokën, Jozi, më fal, por ti nuk ke asnjë shans me mua. As në lojë, as në shtëpi, as jashtë. Nuk më afroheshe dot as në ëndrra. Kjo deklaratë ndez edhe më shumë situatën. Jozi ngushton sytë dhe afrohet, duke e parë drejt e në sy Gjestin, E di si është puna, Gjesti? Ti flet shumë, por unë të njoh mirë. Ti e di që unë nuk të kam frikë dhe nuk do të të lë të luash me të gjithë siç ke bërë deri tani. Gjesti ngrihet nga divani, duke buzëqeshur me vetëbesim, dhe i afrohet Jozit me një qëndrim sfidues, Jozi, unë nuk kam nevojë të luaj. Unë jam loja. Ti thjesht mundohesh të më ndjekësh, por nuk të del, prandaj je gjithë kohës i frustruar. Disa nga banorët që janë aty afër fillojnë të komentojnë nën zë, ndërsa Gerta ndërhyn duke u munduar të shuajë sherrin, Mjaft më, mos bëni si kalamaj. Gjesti, po e provokon kot Jozin, dhe ti Jozi, mos e merr kaq seriozisht. Por Jozi nuk e lë me aq dhe ia kthen Gjestit me një ton të prerë, Do të vijë dita kur do ta kuptosh se nuk je aq i fortë sa kujton. Do të të tregoj se loja nuk është vetëm për ty. Gjesti e shikon dhe qesh me nënqeshje, pastaj i drejtohet banorëve të tjerë, Shikoni çfarë ndodh kur dikush e kupton që s'ka asnjë shans? Fillon e bëhet agresiv. Atmosfera në shtëpi mbetet e ndezur, ndërsa banorët kuptojnë që ky debat nuk do të mbarojë kaq lehtë. Rizarta dhe Gjesti përplasen ashpër, Je një i pavlerë që të ushqejnë si fëmijë. Në një moment tensioni në shtëpinë e Big Brother, Rizarta dhe Gjesti përfshihen në një debat të ashpër që tërheq vëmendjen e të gjithë banorëve. Gjithçka nis kur Rizarta e sheh Gjestin teksa Rozana i sjell ushqim dhe e ushqen si një fëmijë të vogël, ndërsa ai qëndron i shtrirë në divan, i qetë dhe pa asnjë shqetësim. Rizarta, e irrituar nga kjo skenë, nuk mund ta mbajë më përbrenda pakënaqësinë e saj dhe shpërthen ndaj Gjestit, Ore Gjesti, po nuk të vjen fare turp? Po të ushqen Rozana si të ishe një fëmijë 5 vjeçar. A nuk ke dorë vetë? Gjesti, i paprekur nga fjalët e saj, qesh dhe i përgjigjet me ironi, Po çfarë problemi ke ti, Rizarta? A të prishet ndonjë gjë se unë po ha i qetë? Rozana dëshiron të më trajtojë mirë, unë nuk po e detyroj. Por Rizarta nuk dorëzohet dhe e sulmon më ashpër, Gjesti, problemi është që ti nuk ke asnjë vlerë këtu brenda. Gjithë kohës viktimizohesh, luan me njerëzit, dhe tani po sillet Rozana sikur je një fëmijë i pafuqishëm. Ku janë vlerat e tua? A di të bësh ndonjë gjë vetë? Banorët fillojnë të komentojnë mes tyre, disa duke qeshur, të tjerë duke ndjekur me vëmendje përplasjen. Gjesti ngre vetullat dhe e shikon Rizartën me një buzëqeshje ironike, Rizarta, e kuptoj që po vdes për vëmendje, por mos u shqetëso kaq shumë për mua. Unë jam mirë. E keqja është që ti je duke u djegur nga inati sepse askush nuk të vë re. Kjo e acaron akoma më shumë Rizartën, e cila e shikon me nervozizëm dhe i përgjigjet, Unë nuk kam nevojë për vëmendje, ndryshe nga ty që jeton vetëm për të bërë shfaqje. Ti je një i pavlerë që vetëm manipulon dhe luan me njerëzit. As ushqimin s'di ta hash vetë, e lë Rozanën të të ushqejë si të ishe në kopsht. Rozana ndërhyn për ta qetësuar situatën, Hajde, mos e bëni kaq të madhe. Po e bëja për shaka, s'ka asgjë të keqe këtu. Por Rizarta tund kokën dhe largohet me nerva, duke i lënë të gjithë banorët të diskutojnë mbi këtë debat të papritur. Jozi debaton me Gjestin dhe kërkon përgjigje për rikthimin e tij në shtëpinë e Big Brother, Pse u ktheve përsëri? Ndërsa ndodhen në oborr, Jozi, i irrituar dhe i dyshimtë për qëllimet e Gjestit, e përball atë me një pyetje direkte, Gjesti, më thuaj njëherë, pse vendose të rikthehesh në shtëpi? Çfarë kërkon më shumë? Gjesti, i cili po qëndron i qetë me një buzëqeshje të lehtë në fytyrë, tund kokën dhe përgjigjet me një ton ironik, Po mirë mo Jozi, çfarë ka këtu për t'u habitur? Pse, mendon se mund të qëndrosh vetëm ti këtu? Unë kam hyrë përsëri sepse Big Brother pa që pa mua shtëpia ishte bërë e mërzitshme. Banorët që ndodhen aty afër fillojnë të qeshin, por Jozi nuk e pranon këtë justifikim dhe vazhdon ta ngacmojë, Po mirë, po Egli iku për shkakun tënd, nuk të erdhi keq? Apo u ktheve që të vazhdosh lojërat e tua? Gjesti ngrit supet dhe thotë me qetësi, Dëgjo, Jozi, unë nuk e detyrova askënd të largohej. Egli zgjodhi vetë të ikte, unë zgjodha të rikthehem. Kaq e thjeshtë është. Jozi buzëqesh me ironi dhe ia kthen, Apo mos ndoshta ke ardhur të fitosh? Se duket sikur vetëm për veten tënde mendon. Gjesti qesh dhe thotë, E po sigurisht, unë nuk erdha për turizëm. Jam kthyer për të fituar dhe do të shohim se kush do të arrijë deri në fund. Biseda vazhdon mes tensionit dhe batutave, ndërsa banorët e tjerë vëzhgojnë debatin me kureshtje. Gjesti dhe Jozi përplasen ashpër, nuk më afroheshe dot as në ëndrra. Tensionet mes Gjestit dhe Jozit arrijnë kulmin kur ata përplasen në mes të dhomës së ndenjes, përpara syve të gjithë banorëve. Jozi, i revoltuar nga qëndrimi i Gjestit, e sfidon hapur dhe e pyet me një ton provokues, Gjesti, ti kujton se je më i miri këtu? Mos harro që loja nuk ka mbaruar akoma. Gjesti qesh me ironi, përplaset me shpinë në divan dhe i përgjigjet duke tundur kokën, Jozi, më fal, por ti nuk ke asnjë shans me mua. As në lojë, as në shtëpi, as jashtë. Nuk më afroheshe dot as në ëndrra. Kjo deklaratë ndez edhe më shumë situatën. Jozi ngushton sytë dhe afrohet, duke e parë drejt e në sy Gjestin, E di si është puna, Gjesti? Ti flet shumë, por unë të njoh mirë. Ti e di që unë nuk të kam frikë dhe nuk do të të lë të luash me të gjithë siç ke bërë deri tani. Gjesti ngrihet nga divani, duke buzëqeshur me vetëbesim, dhe i afrohet Jozit me një qëndrim sfidues, Jozi, unë nuk kam nevojë të luaj. Unë jam loja. Ti thjesht mundohesh të më ndjekësh, por nuk të del, prandaj je gjithë kohës i frustruar. Disa nga banorët që janë aty afër fillojnë të komentojnë nën zë, ndërsa Gerta ndërhyn duke u munduar të shuajë sherrin, Mjaft më, mos bëni si kalamaj. Gjesti, po e provokon kot Jozin, dhe ti Jozi, mos e merr kaq seriozisht. Por Jozi nuk e lë me aq dhe ia kthen Gjestit me një ton të prerë, Do të vijë dita kur do ta kuptosh se nuk je aq i fortë sa kujton. Do të të tregoj se loja nuk është vetëm për ty. Gjesti e shikon dhe qesh me nënqeshje, pastaj i drejtohet banorëve të tjerë, Shikoni çfarë ndodh kur dikush e kupton që s'ka asnjë shans? Fillon e bëhet agresiv. Atmosfera në shtëpi mbetet e ndezur, ndërsa banorët kuptojnë që ky debat nuk do të mbarojë kaq lehtë. Gjesti dhe Rizarta përplasen ashpër, Je e bukur, por pa tru. Një debat i tensionuar shpërthen mes Gjestit dhe Rizartës në shtëpinë e Big Brother, kur Gjesti bën një koment provokues që e irriton Rizartën në maksimum. Teksa qëndronin në oborr, mes batutave dhe ironisë, Gjesti lëshon një deklaratë të papritur, duke thënë se Rizarta është e bukur, por nuk ka shumë tru brenda kokës. Rizarta, e shokuar nga ky koment, kthen menjëherë kokën nga ai dhe e shikon me habi dhe nervozizëm, Po prit pak, çfarë the? Ti qenke komplet jashtë realitetit. Si mund të thuash një gjë të tillë? Gjesti, i qetë dhe me një buzëqeshje ironike, ngrit supet dhe i përgjigjet, Po çfarë ka për t'u mërzitur kaq shumë? Po them thjesht një të vërtetë. Je e bukur, s'po ta mohoj, por ndonjëherë kur flet, duket sikur nuk ke shumë logjikë në ato që thua. Banorët që ndodheshin aty pranë fillojnë të qeshin dhe disa prej tyre mbajnë duart tek goja nga habia, ndërsa Rizarta nis të acarohet edhe më shumë. Ajo i afrohet Gjestit dhe i përgjigjet ashpër, Dëgjo këtu, Gjesti. Ti je personi i fundit në këtë shtëpi që mund të flasë për logjikë dhe tru. Gjithë kohës bën lojëra, manipulon njerëzit dhe mendon vetëm për veten. Nëse ka dikush që s'ka tru këtu, ai je ti. Gjesti vazhdon të qëndrojë i qetë, por me një buzëqeshje të lehtë tallëse, duke u përpjekur ta provokojë akoma më shumë. Ai tund kokën dhe thotë me një ton ironik, Uff, sa serioze je bërë. Qetësohu moj Rizarta. E di që të pëlqen të debatosh me mua, por mos e merr kaq personalisht. Po bëjmë një bisedë të qetë, apo jo? Rizarta, e tejmbushur me nerva, nuk përmbahet, po ti kujton se je ndonjë filozof apo çfarë? Ti mendon se je më i zgjuari këtu, por në fakt je ai që s'të merr seriozisht askush. Kështu që mos e bëj më të zgjuarin me mua. Tensioni mes tyre rritet, ndërsa banorët e tjerë i shohin të habitur dhe të ndjekin debatin me kuriozitet. Duket se ky debat do të sjellë më shumë përplasje mes Gjestit dhe Rizartës, pasi ajo nuk ka ndërmend të harrojë fjalët që ai i tha. Rozana ngacmon Gjestin dhe e vë në siklet me pyetjet e saj personale, duke shkaktuar të qeshura mes banorëve. Teksa ndodhen në kuzhinë, Rozana, me një buzëqeshje ngacmuese, i drejtohet Gjestit dhe i thotë me ironi, Hajde, Gjesti, na trego pak, sa fëmijë ke dhe sa të dashura ke pasur deri tani? Banorët e tjerë, të intriguar nga pyetja e saj, ndalojnë atë që po bënin dhe fillojnë të qeshin, duke pritur me kureshtje përgjigjen e Gjestit. Gjesti, i befasuar, e sheh Rozanën dhe tund kokën duke qeshur, Po ti ç'të duhet moj Rozanë? Po bën investigim këtu? A mos je duke shkruar ndonjë libër për jetën time? Thotë ai, duke u përpjekur t'i shmanget pyetjes. Por Rozana nuk ndalet dhe e shtyn më tej bisedën, Jo, jo, se jam shumë kurioze. Se si duket, ti je me shumë eksperiencë, prandaj dua të di sa zemra ke thyer deri tani. Thotë ajo duke qeshur. Banorët fillojnë të bëjnë zhurmë, disa e mbështesin Rozanën dhe e nxisin Gjestin të përgjigjet, Hajde, Gjesti, mos u fshih, trego tani. Thotë Amber duke qeshur. Gjesti, i cili duket se po e shijon vëmendjen, buzëqesh dhe thotë me një ton ironik, Dëgjo, Rozana, numrin e fëmijëve nuk ta tregoj, se nuk dua të të jap shok, por për të dashurat hmmm, hajde, po të jap një shifër afërsisht mbi 100. Banorët shpërthejnë në të qeshura, ndërsa Gerta, e cila po dëgjon bisedën, ia kthen me shaka, Hëmo, mos na gënje, se s'të kemi parë me asnjë vajzë seriozisht. Të gjitha i trajton si lojë. Gjesti qesh dhe i përgjigjet, Po unë kështu jam, ç'të bëj? Jetën e marr me sportivitet. Rozana tund kokën dhe thotë, E di e unë. Po prapë s'na the të vërtetën. Hajde, po të jap edhe një shans tjetër, kush ka qenë dashuria jote më e madhe? Gjesti e mendon për një moment dhe pastaj buzëqesh me dinakëri, Po prit, mos ndoshta je ti? Banorët shpërthejnë në të qeshura dhe fillojnë ta ngacmojnë Rozanën, e cila bën sikur skuqet dhe ia kthen me shaka, Po të isha unë, s'do të ishe këtu sot, do ishe me mua jashtë. Biseda vazhdon mes të qeshurash dhe shpotitjesh, ndërsa Gjesti dhe Rozana krijojnë një atmosferë lozonjare, duke u tallur me njëri-tjetrin dhe duke argëtuar gjithë shtëpinë. Sfilata e djemve në Big Brother kthehet në një spektakël argëtues dhe plot humor. Në kuadër të një sfide të organizuar nga Big Brother, djemtë e shtëpisë detyrohen të vishen si vajza dhe të realizojnë një sfilatë të vërtetë mode para banoreve femra. Me veshje të guximshme, grim të theksuar dhe taka të larta, ata transformohen tërësisht, duke e kthyer këtë sfidë në një nga momentet më argëtuese të këtij edicioni. Përgatitjet për sfilatë fillojnë herët në mëngjes. Vajzat e ndihmojnë djemtë të zgjedhin veshjet më ekstravagante nga garderoba e tyre, ndërkohë që disa prej tyre marrin shumë seriozisht detyrën e stilistëve. Loredana dhe Rozana marrin përsipër të grimojnë djemtë, duke i bërë ata të duken sa më të ngjashëm me femrat. Gjesti, i cili zakonisht nuk i kursen ironitë dhe batutat, këtë herë duket më i emocionuar se kurrë, duke zgjedhur një fustan të shkurtër me ngjyrë të ndezur dhe duke vënë parukë bjonde. Kur vjen momenti i sfilatës, shtëpia e Big Brother shndërrohet në një pasarelë të vërtetë mode. Djemtë dalin një nga një, duke ecur me vetëbesim dhe duke bërë poza të ekzagjeruara, ndërsa vajzat nuk mbajnë dot të qeshurat. Jozi, i cili zakonisht është më i rezervuar, shokon të gjithë me një performancë provokuese, duke tundur flokët e tij të rremë dhe duke bërë lëvizje si një modele profesioniste. Gjesti, i cili njihet për aftësinë e tij për të bërë show, i shkon deri në fund rolit të tij, duke i provokuar vajzat me shikime flirtuese dhe duke i bërë të qeshin me batutat e tij. Në një moment, ai i afrohet Amberit dhe i thotë me një ton sfidues, Si të dukem, Amber? Më mirë kështu apo si zakonisht? Amber shpërthen në të qeshura dhe i përgjigjet me shaka, Të betohem që kështu dukesh më i mirë. Në fund të sfilatës, vajzat duhet të zgjedhin fituesin, dhe pas shumë diskutimesh, ata vendosin që Gjesti dhe Jozi kanë bërë performancën më të mirë. Si shpërblim, djemtë fitojnë një darkë speciale të organizuar nga Big Brother. Pas sfilatës, bisedat nuk kanë të ndalur. Danja dhe Gerta thonë se nuk e kishin menduar kurrë që djemtë do e merrnin kaq seriozisht këtë sfidë. Valbona shton se disa prej tyre janë aq të natyrshëm në rolin e femrave, saqë mund të bëjnë karrierë në botën e modës. Nga ana tjetër, Gjesti, i cili gjithmonë e shfrytëzon çdo mundësi për të qenë në qendër të vëmendjes, nuk ndalet së bërë shaka. Më duket se do ndryshoj stil, kjo paruka më pëlqeu shumë. Thotë ai, ndërsa banorët qeshin pa fund. Sfilata e djemve mbetet një nga momentet më argëtuese në shtëpinë e Big Brother, duke sjellë një atmosferë të lehtë dhe shumë të qeshura mes banorëve, të cilët për disa momente harrojnë tensionet dhe strategjitë e lojës. Gjesti vazhdon me ngacmimet ndaj Vserlos, duke e provokuar dhe duke e vënë në siklet para banorëve të tjerë. Teksa ndodhen në oborr, Gjesti i afrohet Vserlos dhe me një buzëqeshje ironike i thotë, Po më dukesh shumë simpatik sot, Vserlo. Mos ndoshta po filloj të kem interes për ty? Dhe më pas shpërthen në të qeshura, ndërkohë që banorët përreth e ndjekin me kureshtje bisedën. Vserlo, i cili nuk e merr seriozisht atë që thotë Gjesti, i përgjigjet duke qeshur, Po lëri këto broçkulla, Gjesti, se nuk më hyn në punë humori yt. Gjesti nuk ndalet me kaq. Ai vazhdon ta shikojë me ironi dhe i thotë përsëri, E di që më ke qejf, mos u mundo ta fshehësh. Unë e ndjej, Vserlo. Dhe i bën një shikim provokues, duke e vendosur atë në siklet. Banorët e tjerë shpërthejnë në të qeshura, ndërsa Rozana dhe Gerta fillojnë të ngacmojnë edhe më shumë situatën, Vserlo, mos e moho, kemi parë si e sheh Gjestin ndonjëherë. Thotë Rozana me një ton shpotitës. Vserlo tund kokën dhe ngre duart lart, duke thënë me ironi, Ju jeni të çmendur të gjithë, unë nuk e përballoj dot këtë grup. Gjesti, i kënaqur që po i tërheq gjithë vëmendjen, vazhdon të tallet duke i thënë, Kur të dalim jashtë, po mendoj të të ftoj për një darkë romantike, çfarë thua? Vserlo mundohet të injorojë, por është e qartë që është vënë në siklet nga situata. Teksa biseda bëhet gjithnjë e më shumë një lojë provokimesh, disa nga banorët fillojnë të dyshojnë nëse Gjesti po bën shaka apo po e teston Vserlon për ndonjë reagim të papritur. Nga ana tjetër, Amber dhe Jozi diskutojnë mes tyre dhe thonë se Gjesti e përdor këtë lloj humori për të tërhequr vëmendjen dhe për të krijuar dinamika të reja në shtëpi, ai gjithmonë gjen mënyra për të qenë në qendër të vëmendjes. Thotë Amber, ndërsa Jozi shton, Po, por këtë herë duket sikur po e tepron. Ndërkohë, Gjesti vazhdon me shakatë e tij, duke u përpjekur të bëjë Vserlon të reagojë më ashpër, por ky i fundit mundohet të ruajë qetësinë. Situata mbetet e hapur dhe nuk dihet nëse do të përfundojë vetëm si një batutë humori apo do të sjellë një përplasje më të fortë mes tyre. Gjesti vendos të bëjë një shaka me banorët dhe merr një iniciativë të pazakontë duke u veshur si vajzë dhe duke sfiluar nëpër shtëpi me një stil të ekzagjeruar. Ai zgjedh një fustan të ngushtë, vendos paruke dhe grim në fytyrë, duke e kompletuar pamjen e tij me taka të larta. Teksa ecën me vetëbesim në mes të sallonit, ai bën poza të ekzagjeruara dhe ecën me stil, duke imituar një modele profesionale. Banorët fillimisht shtangen, pastaj shpërthejnë në të qeshura, ndërsa disa prej tyre fillojnë ta ngacmojnë duke i bërë pyetje provokuese. Rozana i thotë me shaka, Mos vallë po e zbulon veten, Gjesti? Të shoh që po të pëlqen shumë ky rol. Ndërsa Gerta, e cila shpesh debaton me të, e provokon duke i thënë, Tani më në fund e kuptova pse sillesh ndryshe. E paske pasur gjithmonë dëshirën të vishesh kështu. Gjesti, duke mos u ndalur së qeshuri, vazhdon të sfilojë dhe të bëjë lëvizje provokuese, duke u tallur me reagimet e banorëve. Ai afron qëllimisht fytyrën e tij pranë Jozit, duke i thënë me ironi, Po sikur të më pëlqesh kështu, Jozi? Mos vallë po të pëlqej më shumë kështu? Jozi, i kapur në befasi, i largohet me shpejtësi, ndërsa banorët shpërthejnë në të qeshura. Pasi përfundon shfaqjen e tij, Gjesti ulet në mes të dhomës dhe thotë me një ton sfidues, Ja kështu bëhet show, o njerëz. Ju vetëm llapni, unë veproj. Ai më pas fillon të bëjë video për kamerat, duke i treguar publikut se nuk ka frikë të thyejë tabutë dhe të bëjë gjithçka për vëmendje. Megjithatë, jo të gjithë e shohin këtë si një shaka të pafajshme. Amber dhe Danja shprehen se ai po e bën këtë vetëm për të tërhequr vëmendjen dhe për të krijuar skandale të reja. Gjesti nuk ka asnjë kufi. Ai do të bëjë gjithçka vetëm që të qëndrojë në lojë dhe të ketë vëmendjen e publikut. Thotë Danja, ndërsa Amber shton, Ai thjesht tallet me të gjithë, nuk ka respekt për askënd dhe as për veten e tij. Pavarësisht kritikave, Gjesti duket më i lumtur se kurrë. Ai vazhdon të sfilojë nëpër shtëpi, duke e kthyer çdo situatë në një moment argëtues, ndërsa të tjerët mbeten të ndarë mes atyre që e shohin si humor dhe atyre që besojnë se ai po e tepron. Gjesti dhe Rozana, të dy të buzëqeshur dhe në humor të mirë, vendosin të bëjnë një lojë për të ngacmuar Gertën. Ata ulen pranë saj në divan dhe nisin të këndojnë një këngë provokuese, duke e parë herë pas here me ironi. Rozana, me një shprehje tallëse në fytyrë, i afrohet më shumë Gertës dhe i thotë me një zë të ëmbël, por me një ironi të dukshme, O Gerta, pse po e mban këtë fytyrë të ngrysur? Po të dukemi shumë të lumtur ne? Gjesti, nga ana tjetër, e imiton zërin e saj dhe bën sikur flet si ajo, duke e bërë Rozanën të shpërthejë në të qeshura. Ata vazhdojnë të luajnë me situatën, duke kënduar me zë të lartë dhe duke krijuar një atmosferë edhe më të sikletshme për Gertën. Gerta, e cila e ndjen se është vënë në qendër të vëmendjes për të keq, mbyll sytë për një moment dhe përpiqet të ruajë qetësinë, por nuk mund të përmbahet. Po çfarë keni me mua? Pse nuk më lini të qetë? Shpërthen ajo, duke i parë të dy me nervozizëm. Gjesti dhe Rozana shkëmbejnë shikime dhe qeshin edhe më fort, duke e çuar situatën në një tjetër nivel. Ne vetëm po argëtohemi, Gerta. Ti po e merr shumë seriozisht. I thotë Rozana, duke i dhënë një të shtyrë të lehtë Gjestit, i cili vazhdon të imitojë gjestet dhe fjalët e Gertës në mënyrë komike. Gerta, tashmë e acaruar në maksimum, ngrihet në këmbë dhe i drejtohet të dyve me një ton të prerë, Mjaft më. Ju të dy jeni njerëzit më të bezdisshëm në këtë shtëpi. Nuk mund të rrini një sekondë pa u marrë me të tjerët. Gjesti, duke mos e humbur asnjë moment për të vazhduar lojën e tij, bën një fytyrë të habitur dhe shtiret sikur është i shokuar nga reagimi i saj. Uuuu, na u mërzit Gerta. Kush do ta qetësojë tani? Thotë ai, duke bërë sikur qan dhe duke qeshur njëkohësisht. Rozana, e cila po kënaqet shumë me situatën, shton, Eh, Gerta, e shikon sa të lehtë e ke për t'u nxehur? Po pse e merr çdo gjë kaq personalisht? Kjo është vetëm lojë. Gerta, e cila tashmë nuk e duron dot më këtë situatë, largohet e zemëruar, duke lëshuar një psherëtimë të thellë. Gjesti dhe Rozana, duke parë se si ia dolën ta çmendin, fillojnë të qeshin edhe më shumë dhe vijojnë të këndojnë, duke vazhduar lojën e tyre dhe duke shijuar momentin e tyre të triumfit.